Festat e vitit të ri nuk sjellin pushime as gëzim të veçantë për shumicën e qytetarëve në vend. Ata thonë se dëshira për udhëtim jashtë vendit gjatë festave është vetëm ëndër. Për ta pritur vitin e ri në një shtet tjetër, për shumë qytetarë kjo dëshirë mbetet e paralizuar. Kjo nga si shton ata, standardi ullet në vendin ton dhe rrogat e ulta janë shkaku kryesor. Për Klan Maqedoni, qytetarët thonë se gëzimi vetëm mbetet vetëm nëse të afërmit e tyre në mërgjim vinë për pushime dimrore në vend lindje. Ska standarde, me ska populatët kërkundi, rrogat ulta. Për dhe tipën, ta shqipën edhe të rrima, 25-27%, qëka kujtë të shkujtë. Dinari, rogat ka mërdhif këtë vogla, janë rogat se mërrejmë të abëjmë finansën për pritjen e vitit rinë do një shtetë apo në një restorant. Ekonomia e dobët. Pa veç në shpi, veç shpi, s'ka, se s'ka lugari. Standardet si e shifni vetë, si e shifni vetë. Njerës pa pun, pa roga, pa kurxhon, shkret, kotër. Vale, nuk besoj se kanë standarde, për njeve ato ne furnizojnë në biletat, në udhëtimet, fëmija, me mbet, për mu unë, kombe 4.000 dinarë penzi. Punë e pushim jam, jetoj në Francë, ditën e premë të këthejmë pra në Francë, për vindë lindje unë kjo, është mirë është. Jo, nuk i ka standardet. Duhet shumë me kursi për të shku në përshime. Për rogët të jenë dobe tu, do rogët që janë mirë, në qofë se s'ka korupcion. Korupcioni është ashtë që madhë që rogët nuk mund të rritën. Agjenci turistike thonë se në krahasim me vitet e kaluara, interesimi i qytetarëve për të udhëtuar gjatë festave të fund vitit është shumë më i ulët. Krahasim me standardin, në me thonë, standardi është shumë i vogël edhe për atë kërkesa që janë në këtë vit janë shumë të dopta, vetëm një pakisët ato që kajnë bugjetin, normal ato i frekuentojnë edhe destinacionet më të larkëta, dhe me thamë. Agjencitë turistike shpesojnë që gjatë sezonit të verës të kenë interesim më të madhë të qytetarëve për udhëtime si dhe për pushime.